Guvernatori i Bankës së Shqipërisë akuzohet për shpërdorim detyre. Pra sipas jush, Banka e Shqipërisë nuk do duhej t'i kishte lejuar as pak të ushtronin aktivitetin e tyre, apo mund t'i kishte rregulluar në mënyra të ndryshme, ndoshta edhe me normat që ju that të interesit për kamat vonesat. Institucione financiare në Shqipëri ka disa anë, do të them, kështu që ka dhe institucione shumë të respektuara, kemi një shoqatë institucione financiare dhe mikrokredive që funksionojnë. Jo të gjitha kanë abuzuar në këtë hapësirë. Ajo që duhet të bënte Banka e Shqipërisë, një institucion që i licencon dhe i monitoron këto kompani, duhet të rregullonte hapësirën ligjore që mos të abuzon apo këto, le të themi, kamat vonesa apo siç ka rregulluar me ligj normat e interesit që nuk mund të kalojnë mbi këtë përqindje, ashtu duhet të rregullonte edhe pjesën e kamat vonesa. Pra duhet të mundësonte, le të themi, të monitoronte dhe të shikonte kur, domethënë, kur kalonin në abuzim, kalonin një lloj të operonin një lloj si firma piramidale. Por në anë të kundër tash më duke u marr, le të themi, pronat qytetarë që unë t'i jap hua x para dhe praktikisht të marr disa fish pastaj mbrapsht dhe ti nuk del dot asnjëherë nga skema. Pa kaluar në ekstrem, pa kaluar në, le të themi, në aspektin shumë negativ, shumë prej personave që njihin skemën të thoshin që e vetmja formë për të dalë është që ti të kesh gjithë, të shkosh te këto institucione të thua sa është detyrimi im dhe t'u japësh në moment. Ndryshe ishte vërtet skema, ishte funksionte si një rrep vicios, që një herë që futesh ishte vërtet vështirë për të dalë nga kjo skemë. Që le të themi, është abuzuar me njerëzit, le të themi, me shtresë më vulnerabël të popullsisë. Në shumicën e rasteve, persona që shkojnë marrin kredi në institucione financiare si të mikrokredive, në shumicat e rasteve, për mos të thënë pothuajse në 100% janë njerëz vërtet në vështirësi ekonomike. Sa siguri kanë qytetarët që marrin kredi në institucione të ndryshme, banka apo jo banka, se ju mund ta bëni shumë mirë diferencën mes tyre? Mendoj se, më thënë, në institucione financiare serioze kanë 100% siguri. Sigurisht që në treg, si që vure, ka me 10 institucione që pastaj përfitojnë nga hapësirat ligjore dhe abuzojnë si që ishte rasti më cas. Por që nuk dua as ta mendoj, pa le, do me thënë, që ta shprej që janë të pasigur qytetarët. Sistemi financiar bankar në Shqipëri konsiderohet si një ndër sistemet më moderne që ka, le të themi, që ka Shqipëria, apo le të themi, komplet institucionet financiare janë të pothuajse në të njëjtë nivele me sa i përket me vendet e tjera të zhvilluara, kështu që nuk është problemi sigurisë, është problemi i institucione përgjegjëse që duhet të monitorojnë, le të themi, këto lloj institucione financiare siç ishin, siç është rasti MCA-s, abuzonte apo kalonte në ekstrem.